jashtë me Miroslav Stojanovic, duke folur për dialogun Kosovë-Serbi. Tha se tani shtrohet pyetja nëse propozimi i Bashkimit Evropian për formimin e Unionit të Komunave Serbe, për të cilin Brukseli thotë se është i balancuar, u është dorëzuar paleve mbi bazën me rrosë lëre, apo nëse ai është lënë mundësia rishikimit. Ai rikujton se i dërguari i BE-s për dialogun Miroslav Lajça ka përmendur 15 modele të ndryshme të autonomisë që ekzistojnë në Evropë, të cilat mund të aplikohen. Ai thekson gjithashtu se duhet të shihet se cilë do të jetë qëndrimi i Beogradit në lidhje me propozimin e BE-s, nëse pala serbe do të insistojë që ajo që është rënë dakord në vitin 2013 të mos çmontohet, sepse atëherë do të futemi në një situatë ku do të ketë kaos në marrëveshjet e arritura më parë. Deri më tani Beogradi ka qenë i bindur se nuk do të pranojë Krajinën Jugore Serbe si shtet të pavarur, por njerëzve që jetojnë atje pavarësisht nëse janë serb apo shqiptar, duhet të sigurohet një lloj sigurie që në asnjë situatë mos ketë fusha të minuara politike, qofshin edhe targa për automjetet. Se normalizimi është rëndësishëm dhe nëse ka vullnet të mirë, si në bashkësi ndërkombëtare ashtu dhe në Beograd dhe Prishtinë, do të lejon të njerëzit të mendojnë për të nesërmen. Tani situata është jashtëzakonisht e pasigurt për të gjithë kjo, dhe është gjë më e keqe. Në situata të tilla gjithmonë mund të ndizin zjarre të vogla, që kthehen në një zjarr më të madh, thekson Stojanovic. Ai u shpreh se ka qenë dhe mbetet i bindur, se nyja e Kosovës nuk mund të pritet të zgjidhet brenda NATO-s dhe se është e vështirë të gjendet një zgjidhje, sidomos për shkak të pozicioneve të largëta të Prishtinës dhe Beogradit. Forumi i paqes në Paris, në të cilin do të marrin pjesë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe siç është paralajmëruar nga Prishtina edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, do të jetë një mundësi për liderët e vendeve kryesore evropiane që do të dërgojnë mesazhe se të dyja palat do të kenë pasoja të rënda nëse nuk i pranojnë propozimet e BE-s që janë atrues. Të këtij mendimi janë Slobodan Zečević nga Instituti për Studimet Evropiane dhe Miroslav Stojanovic, komentatori politikës së jashtme. Por ato do të ketë një takim të drejtë për drejtë mes Vučić dhe Kurti gjatë konferencës së ditës së armpushimit të luftës së parbotërore që mbahet në Paris më 10 dhe 11 nëntor, apo presidenti francez Emmanuel Macron dhe liderët e vendeve kryesore të BE-s do të zhvillojnë takime të veçanta me ta. Kjo për momentin nuk dihet, por supozohet se në listën e temave do të përfshihet edhe propozimi i Brukselit për formimin e Unionit të Komunave Serbe, për të cilin thuhet në selin e Bashkimit Evropian se është i balancuar. Zečević tha se mund të priten kërcënime nga bisedimet me presidentin francez Emmanuel Macron dhe zyrtarët e tjerë evropian. Analisti politikës së jashtme Miroslav Stojanovic shpreh që në marginat e forumit në Paris sigurisht do të flitet për të ashtu quajtur marrëveshje e orit, e cila kujton ai është formuluar në imitim të marrëveshjes mes dy Gjermanive të vitit 1973. Ai theksoi se perëndimi e ka me nxitim pasi po hym në një vend kritik, teksa në horizont duken zgjedhjet për institucionet evropiane dhe zgjedhjet presidenciale në SBA. Stojanovic beson se kartat ndoshta do të përzihen më shumë në Parlamentin Evropian, sepse djatha po forcohet në një numër të madh vendesh dhe padyshim që peizazhi politik do të ndryshojë. Departamenti Amerikan i Shtetit ka bërë të ditur se ndihmës sekretari për çështjet europiane dhe euroaziatike, James O'Brien, do të udhëtojë për në Paris, në Francë dhe Bruksel, Belgjik, nga 10 deri në 14 nëntor 2023. Në komunikat është bërë ditur se ai në Paris do të marrë pjesë në forumin e paqes, e ku do të takohet për herë të parë dhe me kryeministrin e Republikës Kosovës Albin Kurti. O'Brien gjithashtu do të takohet dhe me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, presidenti e Malit të Zi, Jakov Milatovic, dhe kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski. Në këto takime do të diskutohet për çështjet rajonale dhe raportet bilaterale, raporton Dash, duke shtuar se James O'Brien do të takohet gjithashtu dhe me zyrtar të Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Kryetari i Partisë Socialdemokrate Dardan Molliçe ka kërkuar nga krerët e opozitës kosovare të zbardhin përmbajtjen e traftatutit të Asociacionit të Komunave Shumicë Serbe, të cilin u ka prezantuar emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajça gjatë vizitës së tij në Kosovë të martën. Kreu i Partisë Socialdemokrate ka lëshuar kërkesën e tij ndaj kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi dhe kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku dhe sipas të fshehtësia është mënyra e funksionimit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Puna e fshehtë është mënyra e kryeministrit, pjesë e kësaj loja janë bërë dhe Memli Krasniqi dhe Lumir Abdigjiku. Ata jo thjesht po i shërbejnë Kurtit edhe në menaxhimin e opinionit publik, ka deklaruar Molliçaj. Ai gjithashtu ka konsideruar se procesi i dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, ky i kohës së kryeministit Kurti është më i mbylluri dhe më i fshehtit. Teksa ka akuzuar kreun ekzekutivit kosovar për dëmet të shkaktuara ndaj shtetit të Kosovës. Drafti po fshihet sepse drafti po dihet, kushto do të thoshte kryeministrin në një tjetër kohë dhe nga një tjetër pozicion. Do të kishte të drejtë sepse mungesa e transparencës nuk është thjesht fshehje informatës, është përmbajtje problematike e lajmit, arsye fshehjes, ka shkruar Molliçaj.
Në përgjithësi, procesi dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi është karakterizuar për një mungesë radikale të transparencës. Deputeti social-demokrat në Parlamentin Europian nga radhët e Partisë Popullore, Tomislav Sokol, gjatë fjalës së tij në seancën plenare të sejntes ka adresuar emergjencën që Bashkimi Europian të ndaloj Serbinë që të destabilizoj Malin e Zi dhe të gjithë Europën juglindore. Duke komentuar zhvillimet politike në Mal të Zi, eurodeputeti kroat ka thënë se ekzekutivi i ri malazez është i gatshëm të shërbej interesave serbe, si dhe atyre ruse, sepse sipas tij në qeverisje është përfshirë dhe një koalicion politik i cili nuk përfaqëson vlerat perëndimore. Në Mal të Zi është formuar një qeveri pro-serbe dhe pro-ruse. Kryetari i kuvendit është zgjedhur një nacionalist serb që mbështet hapur Rusinë dhe partia e tij është pjesë e shumicës parlamentare. Ka theksuar ndër të tjerë eurodeputeti kroat gjetë fjallës e ti në foltore në Parlamentit Europian. A i ka shtuar se ky rezultat është pjesë e skenarit të kishës ortodokse serbe dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, qëllimi të cilve është kthimi i Malit të Zi në orbitën serbe dhe ruse të influencës, prandaj dhe i ka bërë thirrje BE-s që të ndryshoj qasjen ndaj Malit të Zi para se të jetë vonë. Mali i Zi është zhvilluar në një demokraci relativisht të qëndrueshme dhe shumë etnike deri në momentin kur në pushtet kanë ardhur forcat pro-serbe dhe pro-ruse. Ai është vendi i vetëm nga 5 shtetet post-jugoslave që i ka hapur dhe mbyllur disa kapituj të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Ministri për Kthim dhe Komunitete në Qeverinë e Kosovës, Nena Drashiç, ka thënë se largimi i serbëve nga institucionet e vendit ka sjellë shumë pasoja. Duke përmendur listën serbe si nxitëse të dorëheqjeve, ai ka theksuar se personalisht ka bashkëpunuar me këtë parti me ndikim në veri, por që sipas tij krerët e saj kanë ndërtuar murin e Berlinit si mburoj për mosbashkëpunim. Është ndërtuar një mur, muri i Berlinit. Kam qenë vetëm për largimin e këtij muri. Ne nuk kemi fituar asgjë, deklaroi Rashiç në qendrën mediale në Çaglavic ku është mbajtur debati me temë. Një vit pas largimit të serbëve nga institucionet e Kosovës, çfarë fituan dhe çfarë humbën? Ai tregoi se me largimin e tyre kanë humbur profesionistët dhe tani po mungojnë edhe nënpunësit e licencuar dhe të kualifikuar. Ata që janë larguar nga institucionet nuk është dashur që të largohen. Nuk e dia kanë mundësi që të kthehen serbët në veri të Kosovës. Së pari ne kemi humbur njerëzit e kohën, kemi nënpunës profesionist. Tani duhet t'i kthejmë gishtin vetes dhe me sa kemi mundësi të ndryshojmë, potencoi ministri serb. Largimi i serbëve nga institucionet e Kosovës vitin e kaluar çon në një sër krizash në rajonin ku jeton popullata shumicë serbe. Përveç njerëzve në gjyqësor, policia dhe administrata dorëheqje kanë dhënë edhe 4 kryetar komunash në veri nga radhët e listës serbe. Megjithatë, kjo parti në mes tetorit ka njoftuar se është e gatshme të marrë pjesë në zgjedhjet në komunat e veriut Kosovës, edhe pse nuk janë plotësuar kushtet e mëparshme për kthim apo pjesëmarrje në institucionet e Kosovës. Partia e serbëve të Kosovës e drejtuar nga politikani Aleksandar Jablanović ka reaguar pas deklaratave të diplomatëve për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Sipas tyre, deklarata e diplomatëve është një hyrje e mirë për ndonjë komedi televizive. Në reagim thuhet se megjithatë, duke qenë se jetojmë në një kohë tensionesh të rrezikshme dhe për shkallëzimi të mundshëm të tyre, nuk ka vend për shaka dhe lojra. Asociacioni si një projekt për të cilin është rënë dakord saktësisht 10 vite më parë me garanci nga Perëndimi, tani ka nevojë për disa të dashur perëndimor që të shërbejnë si mask për spastrim etnik të serbëve dhe heqjen e të gjithë të drejtave që i garanton edhe kushtetuta. Serbët nuk do ta pranojnë kur asociacionin nëse përkufizohet si një mjegull në të cilin duhet të humbasin identitetin dhe të drejtat e tyre. Sipas Aleksandar Jablanović, asociacioni duhet të jetë në përputhje me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Në deklaratë thuhet gjithashtu se askush nuk është konsultuar me serbët nga Kosova dhe as nuk ka marrë parasysh nevojat dhe interesat e tyre, edhe pa serbët dhe pëlqimin e tyre nuk ka asociacion. Vetëm përmes pushtetit e ekzekutiv mund të arrihet në pozita nga të cilat mund të përmirësohet jeta e serbëve dhe gjithçka tjetër është vetëm një konfirmim se Albin Kurti nuk është i vetëm në planin e tij për të dëbuar në heshtje serbët nga Kosova me të gjitha mjetet dhe se ai ka aleat dhe mentor nga Perëndimi për këtë qëllim, thuhet në deklaratë. Ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Bosnjë-Hercegovinë, Michel Murphy, ka thënë se shteti që ai përfaqëson dhe do të vazhdojë që të vendosë sanksione ndaj aktorëve politikë që bëjnë veprime anti-Dayton dhe antidemokratike. Sanksionet janë një mënyrë për të mbajtur individet ose bizneset përgjegjës për sjelljen anti-Dayton dhe antidemokratike.
Ne do të vazhdojmë të përdorim këtë armë, ka thënë Murphy. Pa kohë pasi që SBA-t kanë sanksionuar fëmijët e presidentit ultranacionalistë të Republikës Srpske Milorad Dodik, dhe ky po ashtu është i sanksionuar, duke potencuar se interesi i SBA-s është një borsë Hercegovinë e begat paqësorë brenda institucioneve euroatlantike. Diplomati amerikan ka theksuar se vendi i tij nuk dëshiron një konflikt të ri, ndarje të reja apo probleme në rajone gjerë të Ballkanit Perëndimor. Kur vërim se politikanët, partia apo aktorë të tjerë po punojnë kundër këtyre interesave, të cilat janë interese të përbashkëta për ne dhe qytetarët e rajonit, ne reagojmë, pohoi Murphy. Duke folur për zyrtarët në Bosnjë dhe Hercegovinë, të cilët tashmë janë nështruar sanksioneve amerikane, të vazhdojnë ende të mbajnë postet e larta dhe vazhdojnë të njëjtën politikë destabilizuese, ai vlerësoi se prokurorët dhe gjykatat vendore duhet të mbajnë ata si individ përgjegjës. Sipas tij, kjo nuk do të thotë se SBA nuk do të veprojnë kur ta gjykojnë të përshtatshme. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Prishtinë, Jeff Hovenier, në një intervistë për media amerikane, ka folur për dialogun Kosovë-Serbi. Ai ka thënë se për Shtetet e Bashkuara është çështje e mbyllur nëse marrëveshja bazike, aneksi dhe marrëveshjet paraprake janë obligative. Hovenier ka thënë se marrëveshja bazike është përfshirë dhe në konkluzionet e një prej takimeve të Këshillit të Bashkimit Evropian dhe se një veprim i tillë nuk është një gjë e vogël. Ambasadori amerikan ka folur dhe për kërkesën e kryeministit Kosovës Albin Kurti për të nënshkruar marrëveshjet. Hovenier tha se e kupton dëshirën e Kurtit për të pasur më shumë siguri se Serbia ka hyrë në këto obligime, por gjithashtu ka përsëritur se pozicioni i SBA-s nuk ka ndryshuar, që dhe Serbia e ka obligim, sikurse që ka bërë dhe Kosova dhe këtu nuk ka lëshime. Ambasadori Hovenier ka thënë se e shohim pak shpërqendruese punën e nënshkrimit në vend që të lëvizet përpara me implementimin nga Kosova dhe Serbia. Hovenier tha gjithashtu se një gjë të tillë kanë thënë dhe Schulz, Macron dhe Meloni në qendrimet e tyre pas takimeve në Bruxelles. Ish kryeministri i Slovenisë Borut Pahor ka konsideruar se nëse do të ekzistonin lider sikurse ish kancelarja e Gjermanisë Angela Merkel, Aleksandr Vučić do t'i zbatonte obligimet që rrjedhin nga marrëveshja bazë dhe aneksi i implementimit, përfshirë njohjen e Kosovës. Më kujtohet që ajo ka patur një takim me ish presidentin serb Boris Tadić dhe në fakt ka dashur të dëgjonte prej tij se ai ka qenë gati për një lloj njohje të Kosovës, ka thënë politikani sloven, teksa dhe ka shtuar se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës presin nga Vučići të zbatojë marrëveshjet e arritura në kuadër të dialogut. Nuk është e nevojshme që ai ta njohë de jure Kosovën, por të bëjë diçka të madhe për të sjellë lehtësim që nuk është tani. Ka theksuar Pahor dhe ka shtuar se dhe Kosova duhet lëviz drejt përmbushjes së detyrimeve që burojnë nga dialogu për normalizimin e marrëdhënieve, përfshirë themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Ish presidenti dhe kryeministri sloven ka folur ndër të tjera dhe për sulmin terrorist të paramilitarëve serb në Banjsk të Zveçanit, komunë banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, duke thënë se nëse vërtetohet përfshirja e Serbisë në këtë akt agresioni, atëherë rruga europiane e shtetit serb do të ndryshojë në një mënyrë thelbësore.